Prej sebepeve që e ndryqon zemrë, është me shku në gjami në kam. Kur? Jo për ndrek, jo për një qini. Ai që hecë në saba namaz në rësir, në kam në gjami, thot për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, beshir el mesha'ina fi dhulmit ila el mesajid, bin nuri tam yawm el qiyamah. Thot merri mysh dhe për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, atyre që hecin në kam në gjami shkojnë në rësir, shkojnë në kam. Merri mysh dhe atyre, bin nurin tam, me dritën e plot do t'i ndryqojmë ata. Kur? Në ditën kur është terë krejt. Atër që shakë mësyti me dalë para Allahut para mas? Po ti që qosh, 10 minuta ki mu që me falë saba namazin. Po më thonë se ki një moditjo, ose një dhurat, ose një sezë. Zëtë gjumi gjithë natën. Për nga meri sallallari vësallam, ashtu të premtu dritën, ditën e kiametit. Edhe ti flenë kone namazit. Ti e ki ertë, apo? Ertë edhe në heret ki me pasë. Atëre, prishera atë lëkin nërsirë, që shkon kam, fale namazin e sabahut, Allahu ka më të bo dritë në ditën e kiametit.